Në këtë 7 mars që kërkon me ditën e mësuesit u përurua shkolla nënvjeçare 26 nëntori në Tiranë, e cila u rindërtua pas tërmetit falë mbështetjes së Bashkimit Evropian, dhe i shërben 570 nxënësve që do të studiojnë në mjedise më të sigurta dhe bashkohore. Ministri Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastirli u theksoi rëndësinë e investimeve në infrastrukturën arsimore dhe në zhvillimin profesional të mësuesve. Ministri ashtoi se rritja e pagave për mësuesit është një domosdoshmëri për të rritur cilësinë e mësimdhënies, por edhe për të rritur interesin e të rinjve për të zgjedhur mësuesin. Ne jemi duke u përpjekur për të shkurtuar kohët e pritjes për mësuesit, për të futur në punë, dhe për këtë arsye ne jemi duke punuar që nëpërmjet proceseve elektronike të aplikimit për licencimin dhe për punësimin e mësuesve të mundemi t'i kombinojmë dhe t'i kemi në të njëjtën paradit të licencimit dhe të portalit, duke reduktuar kështu minimumi 6 muaj pritje për mësuesit për të futur në sistemin arsimor dhe për të punuar në sistemin ton arsimor. I pranishëm kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i vlerësoi angazhimin e të gjitha institucioneve dhe partnerëve për të dalë edhe më të fortë nga vështirësitë e pas tërmetit. Velia i shprehu mirënjohjen mësuesve për kontributin dhe rolin e tyre të pazëvendësueshëm në edukimin e brezit të ri. Nëse ne e kishim detyrën deri tu tek infrastruktura fizike, tani ja kalojmë stafetën sa bukur këtë 7 mars atyre që duhet mendojnë për këtë infrastrukturën që lufton ignorancën edhe apatin. Kështu që ju urojmë shumë sukses mësuesve, tani jemi shumë krenar për ju. Ambasadori i BE-s në Tiranë Silvio Gonzato tha se arsimi është një nga shtysat kryesore që do ta sjellë Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Me anë të këtij investimi, ne dëshirojmë të ofrojmë të rinjve shqiptar mundësi, shanse, sepse të rinjt e Shqipërisë janë jo vetëm e ardhmja e Shqipërisë, por e ardhmja e Bashkimit Evropian. Shkolla nënvjeçare 26 nëntori ofron kushte më të mira të infrastrukturës, laborator modern të shkencave të natyrës, si dhe do të shërbejë si qendër sportive.